Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Në teatrin e operas dhe baletit janë mbajtur homazhet në nder të kolosit të letërsisë shqipe Ismail Kadare, krerët më të lartë të vendit, kryeministri Edi Rama me bashkëshorten, presidenti Begaj, kryetarja e kuvendit Lindita Nikolla, po ashtu ministra, drejtues, institucionesh të larta, personalitetet të kulturës dhe artit ishin prezent. Nuk munguan edhe presidentja dhe kryeministri i Kosovës, Vjosa Osmani dhe Albin Kurti. Ismail Kadare u nda nga jeta dy ditë më parë në moshën 88 vjeçare, siç bëhet me dije homazhet publike nisën në orën 9 në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit. Më pas në orën 11:30 minuta ishte ceremonia shtetërore e lamtumirës, ndërsa në orën 12:30 minuta nisi kortezhi për përcjelljen e Kadares drejt banesës së fundit në varrezat e Tufinës. Kryeministri Edi Rama në fjalën e tij në Teatrin e Operas dhe Baletit, ku mbajtën homazhet për Ismail Kadaren, u shpreh se shkrimtari ynë i madh meriton të prehet në një banesë të fundit që të jetë vetëm e tij. Teksa rrëfeu bisedat që ka pasur me Kadaren, kryeministri u shpreh se ai ka thënë të gjitha me penën dhe shkrimet e tij. Në Gjirokastër është çelur libri i ngushëllimeve për ndarjen nga jeta të Kadares në banesën muze të tij. Vizitat u shtuan që prej fillimit të javës. Të shumtë janë ata që kanë vendosur një koment në librin Memorie të ngushëllimeve. Së shpejti bashkia pritet i dorëzoj këshillit bashkiak propozimin për ngritjen e një monumenti të shkrimtarit në qytetin e lindjes. Top Albania Radio. Ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Didi ka konkuruar për drejtimin e gardës së Republikës. Dritan Osmani, Emra Lonuzi, Jona Lam, Koklajdi Hajderinaj dhe Krenar Çerçani janë emrat e tjerë që konkurojnë për pozicionin. Didi dha dorëheqjen si drejtori i policisë së shtetit më 31 mars të vitit 2015. Deputeti i Partisë Demokratike Aslan Dogjani është paraqitur sot në prokurorinë e posaçme, e cila ka regjistruar procedimin penal mbi një kallëzim të disa banorëve lidhur me zaptimin e hapësirës publike nga pronari i pallatit. Kërkesa u rrëzua. Dogjani e qëndroi për 2 orë 30 minuta në SPAK dhe në dalje nuk bëri asnjë koment. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniradio.com. Gledis Trashaj, djali i 63 vjeçarit Pal Trashaj, i cili u vetvra duke pirë fotoksin para spakut, në një prononcim për mediat ditën e sotme është shprehur se jati kishte shkuar në spak për të kërkuar drejtësi, pasi ishte marrë pasuria nga përmbaruesit që punojnë për kompanitë e mikrokredive. Trashaj u shpreh se u janë të shokuar për ngjarjen tragjike. Lajert Haxhi u akuzuar për masakrën e Lushnjës në 2017 dhe i dënuar me burgim të përjetshëm do të ekstradohet sot nga Greqia në Shqipëri. Haxhi, i njohur ndryshe si rivali Aldo Bare, si shkreu të bandës së Lushnjës, vrau Zamir Latifin dhe Jurgen Hoxhën, si dhe plagosi Marius Xhepexhiun dhe Bujar Turku në Lushnjë. Shenjestra ishte Giulio Shkurti, nipi i shkreu të bandës së Lushnjës Aldo Bare. Lajmi nga rajoni. Pasi edhe takimi radhës në Bruksel mes kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë përfundoi në dështim, Prishtina zyrtare doli me një njoftim shpjegues ku fajin për këtë ja faturoi Beogradit. Në këtë takim u diskutua mbi formalizimin e marrëveshjes bazike si element kryesor dhe i parë për zbatimin e ndarë të saj. Lajme nga bota. Vendet antare të NATO-s vendosën të dërgojnë një person special në Kiev për të zgjeruar pranin civile të aleancës ushtarake për ndimore në Ukrainë, konfirmoi një zëdhënës për agjensinë e lajmeve DPA. Zyrtari i lartë do të ketë për detyrë të koordinojë mbështetjen politike dhe praktike të aleancës në terren, derisa Ukraina vazhdon të luftoj kundër pushtimit rus. Partitë opozitare në Francë bën disa marrëveshje në përpjekje për të bllokuar fitoren bindëse të partisë ekstremit të djathtë Tubimi i Kombëtar në rrethin e dytë të zgjedhjeve më 7 korrik. Partia e Marine Le Penit siguroi më shumë vota në raundin e parë të zgjedhjeve të parakoshme legjislative që u mbajtën më 30 qershor, por jo mjaftueshëm për të formuar qeverinë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden dhe kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu pritet të takohen në Washington në fund të korrikut, tha një zyrtar i shtëpisë së Bardhë. Më 24 korrik, Netanyahu pritet të drejtohet Kongresit të Shteteve të Bashkuara në lidhje me luftën e ushtrisë së tij në Gazë. Parashikimi i motit. Vjojnë kushtet e paqëndrueshme atmosferike në vendin tonë, duke bërë që alternime kthjellimesh dhe vranësirash të shpeshta të dominojnë, duke gjeneruar rreshje shiu si fillim në zonat veriore dhe gradualisht në të gjithë territorin. Temperaturat luhaten nga 12 në 33 gradë Celsius.
Ndoqët një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17:00. Unë jam Ersil Dadoko. Unë jam Edi Hallaçi. Kjo është Top Albania Radio.